Të burgosurit shqiptar janë duke u paguar nga qeveria britanike në mënyrë që të rikthehen në Athen. Është ky shkrim i publikuar nga media prestigjioze britanike BBC, e cila ka marrë një intervistë dy të rinj shqiptar. E përditshme është shkruan se të burgosurve ju ofrohen 1500 pound për të larguar, dhe disa prej tyre planifikojnë të kthehen. Ishin të rinj që rrëfyen se Britania u pagoi këtë shumë që të largoheshin. Shqiptarin, të cilin BBC e quan Mark, rrëfeu se e takoi një oficer emigracioni, i cili e pyeti nëse donte të kthehej apo të qëndronte në Britani, dhe ju ofrua mbështetje financiare për 1500 poundësh për të kthyer. Një tjetër i ri foli pashtu për BBC-n dhe tregoi historinë e tij në kushte anonimati. Ai tregoi dokumentet që përshkruan largimin nga Britania e Madhe dhe refuzimin e kërkesës së tij për azil. I riu u tha zyrtarëve të emigracionit se ishte rratisur nga Shqipëria, pasi anëtarët e bandës i vendosën një armë në kokë dhe kërcënuan se do ta vrisnin për aktivitetet e tij politike. Ai u kthye në Shqipëri kundër dëshirës së tij muajin e kaluar. Media britanike foli me dhjetra shqiptarë para se të dobëhoheshin dhe zbuluan se shumica vinin nga burgjet e Mbretërisë së Bashkuar. Disa u ishin ofruar para në këmbim të pranimit për dëbim dhe u liruan nga burgu përpara se të vuani dënimin e tyre minimal. Fluturimet e deportimit në Shqipëri janë rritur që kur vendi nënshkroi një marrëveshje të përbashkët bashkëpunimi me Mbretërinë e Bashkuar dhjetorin e kaluar për të frenuar dhe penguar migrimin e palishëm. Zyra e brendshme e qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar thotë se më shumë se 1000 njerëz janë kthyer që nga ajo kohë, rreth gjysma e tyre vullnetarisht.